Personazhi im është roli i shpëtimit. Dhe ajo çfarë mund t'ju them unë për shpëtimin si personazh është që luhet nga mua. Dhe diçka që vlen për të përmendur dhe që nuk duhet lënë pa u thënë është që sa di unë, dini dhe ju. Okej, diçka që mund t'ju them është që nga vet emri i shpëtimit shpëton dikë, diçka, serialin, nuk e di, nuk po ja them, po ja lë ta ndiqni. Kam qeshur gjatë gjithë kohës, si me skenarin, si jashtë skenarit, me çdo gjë. Por, mund të veçoj momente nga xhirimet, që unë jam kënaqur dhe kam qeshur nga brënda shumë, kur hanim drekën gjithë si staff, sepse unë haja drekën afër Ermalit. Pra, pjata ime ishte ngjitur me pjatën Ermalit. Dhe Ermalit fiste gjatë gjithë kohës telefon dhe unë i haja mishin. Po, mos harroni, seriali Hot fillon në 24 tetor, çdo të diel ora 20. Mërde? Jemi okej? Okej.